të dini çfarë ka një çantë, një blogereje, gazetarja jon Jetmira Kasemi ju zbulon. Ndiqni sertin ndërkohë që bashkë dëshimi sërish nesër. Mirupafshim. Me nisjen e sezonit të plazhit vinë edhe ato dilemat e mëdha. Okej, do ikim në plazh. Ora 7 e mëngjesit. Çfarë do marrim me vete? Dhe pikërisht për këtë temë ne kemi dalë në liçenin e Tiranës përderisa detin e kemi larg dhe me mua është fashion blogger Alda Mehmetaj që do na tregoj pikërisht gjërat esenciale që ajo merr në çantën e saj të plazhit. Alda, shumë faleminderit që je pjesë e emisionit On Stop dhe që do na tregosh se çfarë bën brenda asaj çantën të stëndës të plazhit. Megjithatë, çanta e sotme është shumë e bukur. Pse ke gjetur pikërisht këtë çantë? Shumë faleminderit. Zgjodha këtë çantën më të vogël në fakt, se unë do mbaj gjithmonë çantat e mëdha, edhe në përditshmëri, por në plazh po e po. Madje unë do merja këtë dhe një tjetër, tani që jam dhe mama, më duhet dhe një tjetër për gjërat e çunit. Dhe është shumë e vërtetë në fakt, se kur ndryshon status në këtë mënyrë, automatikisht ndryshon edhe çanta. Patjetër. Megjithatë ti me këtë çantë pak të vogël, ndihesh komode, mendon se i ke të gjitha gjërat? Po tisha vetëm për veten time dhe me bashkëshortin, patjetër që po. Por edhe me djalin më duhet dhe një çantë tjetër plus, që të kemi gjitha me vete. Po si thua, të gërmojmë që i ka të brënda tani? Po, pa tjetër, do i tregojmë gjitha gjëra që unë do merja në plazh, vetëm. Në një moment tjetër me djalin. Po ja, tentojmë të kapim gjën e parë që del nga çanta. Cila është? Po, pa tjetër. Atëherë, është e pa diskutuar pjesa që unë vdes për syze dhe në çantën time të përditshme ka pa fund syze, 2-3 palë. Unë, sigurisht, në plazh marr 2 palë syze dhe mundohem t'i marr me ngjyra verore të kenë pasqyrë që t'na japë idenë dhe vibe-in e plazhit, domethënë, në verës. Ti përdor të dyja palet të syzeve apo varet si e ke gjendjen momentale? Varet dhe gjendja momentale, por nëse do kisha momentin për foto, do i ndryshoja. Në varësi të rrobave të banjës ose veshjes? Patjetër. Unë mendova këto dyja që kam çantë, por mund të kem dhe makinë dhe të karroca qunit, kam gjithandej syze sepse i preferoj shumë. Historikisht syzet i mbaj me vete. E dëgjuat, atëherë syzet e diellit janë syzet janë gjëja e parë. E zauruam pjesën e syzeve të diellit. Tani çfarë është tjetra? Na trego ti lutem. Atëherë direkt na shkomenja me qenë se ne po shkojmë plazh për mbrojtjen e lëkurës, si fytyrës dhe trupit normalisht. Këtu mbaj koletën që unë mbaj të gjitha kremrat, si për fytyrën, si për trupin. Po ti cilën nivel të mbrojtjes ndaj diellit mban? Cilën preferon? Më thënë të drejtën për fytyrën gjithmonë kam përdorur me SPF 30, ndërsa për trupin 50, për një mbrojtje më të lartë ndoshta, duke qenë se ai është ekspozuar më shumë me diellin. Po në kalimin e ditëve të plazhit e ndryshon në kremin e diellit apo mban gjithmonë atë 50? Jo, nuk e ndryshoj. Kam një fat mirë që marr direkt ngjyrë dhe nuk është se kam problem shumë te kjo pjesa. E po jam rahat nga ato me fatet. Po, po, jam me fat. Jam nga ato bardhoshe që kam ngjyrë në trup. Jo e bardh. Atëherë, tjetra është libri normalisht, momentin që gjejm pak pushim dhe relax, mundohemi të lexojmë diçka. E lejm telefonin me një anë dhe merremi pak me. Pa nuk mendon se ka disa njerëz për shembull që thonë që libri është i çik i tepërt se na e mbush çantën plot. Ti e gjen gjithmonë kohën për të lexuar në plazh? Jo gjithmonë, tani ndoshta edhe më pak, tani që jam edhe me djalin, por që duhet ta gjejm, qetësi ka dhe mund ta shfrytëzojmë të bëjmë një lexim. Po çfarë zhanër librash preferon që të lexosh në plazh? Cilat janë më të rekomanduara? Romanet, në fakt, lexoj më shumë në plazh, por që nuk është se e kam të ndarë, lexoj fushave të ndryshme. E kuptojmë. Po. E radhës tani, shohim. Sigurisht, karikusja pa të nuk lëvizim, është e pandashme. Po ja një pyetje që të vjen direkte në mendje. Po. Karikusen e kemë vete. Po ku do e karikosh telefonin? Po, fatin e mirë e kemi që kemi bare afër break date-i, kështu që në një moment që mund të pim kafe në mëngjesit ose drekë, mund ta karikojmë aty normalisht. Po ti zakonisht sa e ke ditën e plazhit? Do të thon kur e nis dhe kur e mbyll? Tani un për këtë vit nuk e kam filluar akoma, kështu që po flas kur isha vetëm me bashkëshortin, akoma se kam filluar pushimet me djalin. Nis në orën 8, dalim nga hoteli, pastaj pim kafen e mëngjesit, hajm mëngjesin, shkojmë plazh i bie nga ora 9:30, rrim deri nga ora 1:30, dreka, por realisht preferoj shumë pas ditët. Kështu që rrim deri vonë pas dite, besoj deri nga ora 7:30, 8:30. Që do të thënë gjithë dita e plazhit ty të shkon në break të detit. Po, mund ta bëjmë dhe pushimin tek në drek tek dhoma, po unë nuk e preferoj shumë, se unë po shkova në dhomë mbes aty dhe i bie shumë orë ti humbim gjatë ditës, kështu që
preferoj ta kaloj në plazh. Po kur je e shtirë në shezlon, mendon se ke kohë për të punuar ndoshta për të shkruar ndonjë foto të thjeshtë në kohë me blogun tënd, të bësh një punë të shkurtër të shpejtë? Po, besoj se ka kohë. Edhe je më e qetë, mendoj se është fiks për të punuar qetësisht, për të marrë me diçka ndoshta. I kthehemi çantës atë. Po. Çanta e çuditshme. Normalisht parcelletat lagura nuk i dihet momentit, si për fytyrën edhe për duar, që ajo është esenciale për në çantën e femrave kurdo. Kurdo, edhe gjatë përditshmërisë tonë, po dhe për plazhin. Kam një kulet të vogël që unë mbaj gjithmonë gjëra shumë të vogla, që i bie tjetë një pasqyr. Krërin e vetullave sa ato bien. Pa tjetër një parfum i vogël, duke qënë se nuk preferoj të mbaj një parfum të madh, duke qënë se ka shumë peshë, nuk dua të peshoj dhe çanta shumë. Një pyetje tjetër që më vjen në mendje për çështjen e parfumit, se dhe kjo është një pjesë e diskutuar. Pa. Ti mendon se parfumi është vërtet esencial në plazh, se detyrimisht i lahesh në det? Faktikisht kjo kuleta nuk është se e mbaj vetëm për plazh, e mbaj në çdo qen që unë e nderoj. Nuk është se vendos parfum ose e kam me do e mos ta kem, por që ka qëlluar, e kam ndruar dhe është me vete në këto kuletën time të vogël. Që ka dhe një për zbusin e popelsen, libam për buzët, kam dhe kapsat e vogla, sepse nuk i dihet momentit. Janë gjëra që i kam gjithmonë në çanë, në fakt. Ti ku shkon në plazh? Në pushimet e tua të gjata, shumë ditore. Pa. Kujdesesh për flokët detyrimisht, pa, i stilon ato, për shumë e modele të ndryshme. Me thënë të drejtë, nuk është si stiloj, duke qënë se plazhin e kemi dhe deti i bën vetë ato flokët. Stilet e bukura. Po, stilet e bukura, nuk kemi nevojë të merrem. Nuk merrem shumë, me thënë drejtën. Kur shkoj për pushime, asë nuk i bëj kaqurela, asë nuk i bëj drejta, nga larja në tharje, i lashtë. Po ti je nga ato pushueset që njëkohësisht bëjnë edhe anvisën kur shkojnë në plazh, do të thonë nuk përtojnë që të gatuajnë. Jo, më thënë drejtën, kur shkojnë në plazh dua të shijoj. Nuk është se jam nga ato tipe që dua të rri shumë në plazh, një javë, dy javë rresht. Zgjedh më shumë 2-3-4 ditë. Dhe 3-4 ditë heq dorë nga gjithçka. Pushim do ta shijoj. Po, dua ta shijoj ose nuk shkoj fare. I kthehemi çantës të çuditshme, sepse po më pëlqen shumë që e thras kështu. Po fiks, kështu i bie. Kam normalisht dhe një llastik për flokët, se momentin që ne futemi në det, unë preferoj t'i lidh, mos i mbaj të lëshuara. A ka shumë rëndësi modeli i llastikut të flokëve, se tani kemi këto scrunchies që kanë filluar me ngjyra të ndryshme? Unë zgjodha këto me qënë se ka ngjyra dhe përderisa ne kemi pa fund lojshmëri për ngjyra dhe këto, pse jo, mund të marim dhe pak me kombinim. Pa tjetër, pa tjetër. Unë e zgjodha me shumë ngjyra që mund të më shkoj me gjitha bikini që unë kam. Këtë verë, si e ke menduar, qërë ngjyra do t'i përdorësh bikini? Tezeza, sigurisht. Tani që kam marrë pa kile, doja dhe thoja të erta, jo shumë të hapër, duke qënë se t'i vendhe më pa. Ngjyra të erta, jo të erta, do thoja të kafja, të ezeza, por që do përdor dhe ngjyra, pa tjetër se nuk shpëton ato, janë shumë të bukra. Pa. Kam përshtype mund t'i përdor nga ditë e fundi që kam marrë ngjyra, ato ngjyra do dali më bukur, me lëkurën e nxjerr. Tina the që e merr ngjyrën shumë shpejt, po me satari sa ditë të duhen që të fillosh të kesh atë bronzatën e bukur? Të thëmë të drejten, për mua ndodh ndryshe, mundohem gjitho fundjavë gradualisht ta marrë ngjyrën, jo të shkoj vetëm për pushime dhe të skuqem, të nxijem dhe ta marrë, por avash. E ke marrë shpejt. E që këtë verë të gjithë njerëzit kanë atë tendencën që të absorbojnë sa më shumë diellë dhe pjesën më e madhe janë skuqur. Po, është vërtet. Ndodhi edhe mua ditën e parë që shkova, duhet merra direkt ngjyrë, por që u skuqa dhe. Si duhet nga që kemi qenë mbyllur, na ka munduar kaq shumë të dalim edhe duam të kapim çdo gjë. Është vërtet. E kam dëgjuar dhe të tjerë. Çfarë ke tjetër në çantë? Na tregote lutem. Nuk mungon kurrë një këmishë bardh ose një kimono që hidhet sipër rrobave banjos. Në momentin që ne shkojmë për një kafe në bar ose në restoran për të ngrënë drekën, normalisht hedhim diçka sipër se nuk mund vishesh nga fillimi siç kemi dalë nga dhomë. Dhe nuk është as pak etike. Po, se vërtet kur ti shkon me rrobat e banjës në një ambient që ka njerëz, ka familjar. Po. Dhe gjithmonë me marr ose një këmish të bardhë, është shumë e thjeshtë, e vendos sipër dhe je okay, ose një tyl. Këmish të bardhë normale, këmish të bardhë që mund ta veshësh edhe në përditshmëri. Jo. Një këmish oversize do mendoja unë, shumë numra më të mëdhej që të rije sa më gjerë dhe si fustan ndoshta. Vërtet shumë interesante kjo. Nuk e kisha parë ndonjëherë. Dhe një kapele.
Sigurisht, kapelet nuk mungojnë kur tek unë, por nuk e mora një sot, se çanta ime nuk ma nxë. Kapelet i marë gjithmonë në dorë. Por përsa i përket tyre kimonove që ti vesh gjatë verës, preferon të zezën, apo ndosha edhe i ndryshon ngjyra? Nuk lëviz me ngjyra, me të zezën jam okej. Edhe shkon me çdo bikini. Gjithë dark e ke atë të vetë. Jo, unë i ndroj se mbaj dhe këmisha, por jo që ndroj ngjyrat. Unë të kem 2-3 zeza, por që nuk ndryshoj me ngjyrat. Duke qenë se mund të lëviz me ngjyrat e bikinit. Po nëse unë të pyes, një vajzë në garderobën e saj, sa palë rroba banje duhet të ketë për një pushim, domethënë për një javë pushim? Tani po flasim për vete, unë kam shumë. Besoj se një në ditë ose dy mjaftojnë, nëse gocat shkojnë në drekë për pushim në dhomë, duhet t'i ndrojnë, me qënë se bëjnë dushin dhe i bie dy në ditë. Por që edhe unë jam dy në ditë, zakonisht përdor dy në ditë, ku i bie 4 ditë që mund bëj pushime, i bie ndiku të 8 palë ose 10 marë. Marë dhe për sigurit i kem në qanë. I riciklon ropat e banjës, sukcesin që i vesh, ato që i veshur edhe 10? Nëse kam bërë foto, mund t'i vesh, por nuk mund t'i postoj. Jo... E kjo është halli madh. Është halli vetë vete kjo pjesë. Por që realisht edhe indroj se kam shumë edhe. Kam mundësi, sa që ka verë që rroba banjo nuk i kam futur në puni, bie t'i fus vitin tjetër. Ngeli në stok. Nuk besoj se mund t'a ricikloj. Vetëm kur më pëlqen shumë. E vërtet. E vërtet. E praktike me atë. Të shojmë tani çantën magjike. Çanta magjike besoj se është dhe fundi i tjes për sot. Është patjetër, mund thoja peshqir, po un kam marr një nga këto mbulesat që një shtroj. Po, një shtroj. Është material i trashë që mund vendoset të direkt në gura, duke qenë se këtë vit edhe mund të kemi ose jo shezllone. Dhe është mjaftueshëm për ta vendosur. Edhe gjatësia dhe materiali i bëshëm. Ai është për një person apo për disa? Për një person. Kemi marrë çantën vetëm për mua, jo vetëm. Jo për të gjitha. Ti ta marri vetë vetën. Jo, gjithmonë mbaj një çantë posaçërisht vetëm për peshqiret dhe mbulesat, kështu që thash, kam marrë vetëm çantën time sot. Po të isha për familje do ishin 3 çanta, 2 çanta pa diskutim. Po përse i përket plazhit këtë verë, ti si e ke menduar se do ta realizosh? Është pak në diskutime si për kjo pjesë, jam dhe me bebi, nuk e di fare se si mund ta organizoj, duke qenë se ai është i vogël, i bie të marrim shtëpi me vete me një fjalë, e gjithë makinat duhet të jetë vetëm për atë, karroca, që i bie ka 3 karroca, valigji aty që duhet ndrohet gjatë gjithë kohës, por nuk e di. Jam në organizime sipër për këtë pjesë, akoma s'kemi vendosur diçka. Po përsa i përket shezlonave, se ti e përmend vetë, ndoshta nuk do të kemi shezlona. Ju si keni menduar të organizoni këtë aspekt plazhit? Më thënë të drejtën, tani që jam edhe me djalin e vogël, mendoj mos duhet të gjejmë një vend përshtatshëm me shezlone, për të qenë më praktik dhe për atë, jo vetëm për veten. Unë do e preferoja dhe shtrirë në gurë ose në rër, do ishte bukur. Pse jo? Por që tani të jetë sa më praktike për djalin, duhet menduar para për atë, pastaj për ne të dy. E vërtet. Kemi kaluar në plantë të dytë. Ja, këtë të bëmë më mësia. Por është diçka e bukur patjetër. Me çantën tënde e zauruam, po më duket se na ka ngelur një insert tjetër për të bërë, ku të na tregosh çantën e bebit. Bebit, mbas plazhit çka kisha marrë me djalin, do ja tregoj. Alda, ishte një kënaqësi shumë e madhe që të kishim këtu. Shumë faleminderit, kënaqësi ishte edhe ime gjithashtu. Edhe pushimet të mbara. Shumë faleminderit gjithashtu edhe për ty, edhe për ju të gjithë. Pushimet të mbara edhe për ju shikues, dhe do të shihemi radhës tjetër. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Vizioni i pasdites, ju ftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.